Vallai për mua atje, atë ven e du, se unë jam atë atje. S'e kishe ndrru, me venin ku je ti për tu, sot? Jo, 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 ky a veni jem, e du, ama jetën e kam atje, se familjen e kam atje. Edhe më pëlqen atje. A në të rrë drejt? Kosova ishe këtë me jetu, veç drejt, drejt. Jo, drejt po të kallzoj ju. Jo, pse s'kishe këtë, si? Pse atje jom adaptu me familje, Edhe s'muj unë me ardhë këtu me jetu vetë, kur atje i kam fëmijën e krejt i kam atje. Jemi ardhë që 4 ditë. 4 ditë. Sa keni plan me nejtë? E, nesër hecëm. Pse more nesër? A s'arrini me votu, a? A, ja, valla, me votu s'kemi kohë, se i kemi pos do punë për qëta. Dhe me thonë, pushimin Shumë të shkurt e pas. Shumë shkurt. Erdhët me familje këtu? Po, po, me, jo me krejt komplet, po me çike me djalë. Domethonë, katër i kam, po dy atje, dy këtu. E të me shku me atje? Po, po. Po, po. A në Gjermani, punon ti atje? Po, po, punoj. Qa punoni? Punoj me një lokal kështu në kuzhinë. Po? Ndihmëse kuzhiniere. Jo, jo, ndihmëse jo, po dyrek pica bëj. A, dyrek pica, po. sa mirë. Hmm. Sa vite e bën këtë punë? E, bëj që 4 vite. 4 vite. A është punë e vështirë, ose punë që e bën ti me qejf? Jo, hiç s'është e vështirë, se e du këtë punë. A do kanë për një punëtore shqiptare, a vlerësohet ma shumë venin atje ku jeni se këtu? Vallai për mua atje, atë ven e du, se unë jam atë atje. S'e kishe ndrru me venin ku je ti për tu, sot? Jo, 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 ky a veni jem, e du, ama jetën e kam atje, se familjen e kam atje. Edhe më pëlqen atje. A në të rrë drejt? Kosova ishe këtë me jetu, veç drejt, trego. Jo, drejt po të kallzoj ju. Jo, pse s'kishe këtë, si? Pse atje jom adaptu me familje, Edhe s'muj unë me ardhë këtu me jetu vetë, kur atje i kam fëmijën e krejt i kam atje. A në që s'është vend që s'mush me gjetë vetin këtu, apo? Jo, jo, vetin e gjoj, se unë lindjen e kam pi këtu, domethonë, po atje jom adaptu, atje është, domethonë, familjen e kam atje, për ata. A ka drejta një grua ma shumë atje se këtu për në punë, për gjithçka me ma arrit, për shembull? Sipas teje, pasi që ti je moti atje, të ngona një krahasim bëna. Po qyre, tash mbaret qysh prej sjellje gjithsecilit, tash s'është e thonë veç që je grua tash ku me ditë çka, do të me ditë secili atë pozitën e vet. Po për shembull një grua, a përkrahet ma shumë venin ti ku je? A po, përkrahet, po edhe këtu bre ka përkrahje, nëse domethonë Je taman njeri, përkrahjen e ki çdokun. Ose këto gra këtu kanë shumë ankesa që thonë s'kemi përkrahje, s'kemi mbështetje kështu. Ja bre, çdokun është ja, na krejt njerëz jemi, po tash mvaret pi sjelljes njerit, domethonë qysh e ki sjelljen edhe e ki përkrahjen. Si i sheh përgjithësi një grua në vendin këtu në ku jem, për shembull, sa ka ecë përpara? Po kanë ecë shumë? Jo, qitash për qitash, krejt i kanë drejtat e barabarta. Qitash s'ka të keqe kurgjë. Ti në kohën tënde kur ke qenë ma e re, sa ke pas drejta? Unë e kom pas drejta, se unë e kom pas familjen që s'm ka pengu për kurgjë hiç. A do të ka mena sen merak në jetën tënde? Jo, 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 sen. Se unë e kom kry shkollën e mesme, jam shku në Gjermani edhe po, krejt në rregull. Po, po, në, për mu, për fatin tem është krejt okej. Bashkëshortin, e një ftu kështu me mësit. A, për ata s'kam dëshirë me më pyet, veç për fëmijën edhe, domethonë, jetën e kam shumë të mirë, jam shumë e lumtur. Çka të bën të lumtur ty? Mu më bojnë veç fëmijët të lumtur. Jeta jem është, domethonë, katër fëmijë kam, dy djem e dy çika, jeta jem janë ata. Ka ma mirë se familja me të bë të lumtur? Po, s'ka ma mirë. Po jeta e njerit a familja, pasunia e njerit a familja. Po tu një mesazh gjitha grave, gjitha kudo që na që na ndjekin, çka i kishe thënë mesazh për jetë? Ju kisha thonë që sa ma shumë me punu, sjelljet me pos taman që ta ka njerit, edhe me konë të lumtura me familje. Jashtë familjes s'ka lumturi. Roma, ishte shumë kënaqësi. Të uroj më të mirat, kënaqur në Kosovë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Me që e paske ditë e shkurta shumë. Shumë faleminderit, edhe ju ashtu kaloni mirë.